Këshilli i ambasadorëve shqiptar i ka dërguar një letër Këshillit të Evropës me anë të cilës shpreh shqetësimin se situata e shqiptarëve në luginën e Preshevës është kritike dhe alarmante. Në letrën e dërguar, Këshillit të Evropës ushtruan problematika dhe shqetësimet popullsisë shqiptare në Preshev, ku sipas Këshillit të ambasadorëve shqiptar zbatimi i ligjeve në këtë zonë është jashtëzakonisht diskriminues, i kryer vetëm në dëm të pakicës shqiptare. Në letër thuhet se pasivizimi i adresave jo vetëm ka pasojë direkte negative në përditshmërinë e shqiptarëve, por sill gjithashtu shpopullimin e Luginës nga shqiptarët dhe heqjen e drejtave të votës. Janë mirë shqiptarët e Luginës, të cilëve tashmë e drejta e votës dhe e qëndrimit, ju janë hequr nga regjistrat shtetëror civil të Serbisë.